prandëruar, kemi ndjekur kështu një blok të shkurtër muzikor dhe u kthyem tani në studio për të fokusuar tek rubrika e radhës që ka të bëjë me të ftuarin për ditën e sotme. Tema që do të diskutojmë është Festivali Letrar për të Ri Tirana 2016, konkretisht edicioni i dytë i këtij festivali. Do të flasim me një pjesëmarrës në këtë festival që njëkohësisht ka rrëmbyer dhe një çmim. Do të flasim me një shkrimtar, është poet, mbi gjitha merret edhe me çështjet e sektorit civil, është jurist dhe janë gjithë këto tituj, por më në detaj do të na flet ai vetë në lidhje me biografinë e tij dhe në lidhje me pjesëmarrjen në pikërisht këtë festival. Është privilegj që sërish të kemi në emisionin e pas mëngjesit Bujar Ploshtani. Përshëndetje Bujar, mirë se erdhe. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Në fakt, herë në fundit kur ke qenë në emision e kemi bërë një letër njoftim biografisë tënde, por e shoh të udhës që unë përmenda është i sektorit civil, është jurist, është shkrimtar, poet, është publicist mbi gjitha. Na jep një letër njoftim të shkurtër edhe një herë për biografinë tënde. Sigurisht. Faktikisht unë kam kryer studimet për drejtësi në Universitetin e Evropës së Kulindore dhe pas kësaj jam marrë me sektorin civil, domethënë, organizues i disa festivale për letërsi, për art, gjithashtu edhe botues i disa veprave në lëmin e poezisë, filozofisë, letrave filozofike që quajmë ne dhe filozofisë politike. Dhe jeta zakonisht të shtyn, të përplas nga do. Faktikisht unë kam punuar edhe një kohë tek Saçi, një organizatë ndërkombëtare, me cilin në Shkup, ka qenë një organizatë për cilën jemi marrë në sektorin e intervistave dhe anketave, për cilën mendoj se ka qenë shumë i frikshëm dhe shumë, dhe më thënë, që më ka dhënë një provoj shumë të mbarë për jetën time, për karierën time. Dhe fatkesisht tani më kjo organizatë ndërkombëtare nuk është më në Selinë në Shkup. Dhe tani për momentin jam redaktor në agjencinë e lajmeve Close News me Selinë në London. Dhe tani, për së fundi herë, dhe më thëmë, të qështje e botimeve, jam duke shkruar librin e fundit me filozofi politike, etik dhe politik, për së në mendoj se tani do të botojmë në Tiranë. Pa, shumë aktivitete, shumë agjente në gjeshur, shumë tituj do thoja. Ndërkaj që unë do doja pak më tepër tani të ndalemi tek çështja e festivalit, të tituluar si Festivali Letrar për të Ri Tirana 2016. Keni marrë pjesë, fillimisht më intereson vetëm diçka në më në detaj në lidhje me këtë festival. Çfarë konkretisht, çfarë lloji festivalit është? Festivali Letrar, më thëmë, për të Ri Tirana 2016, edicioni dytë, faktikisht është një festival për cilën është nën kujdesin e shtëpisë botuese Toena, të presidentit të domethënë Fatmir Toçi, mirëpo organizimin e ka organizuar domethënë faktikisht një grup i stafit të shtëpisë botuese Toena, domethënë duke pas parashikuar edhe zonjushën Irena Toçi. Faktikisht festivali është përbërë në tre kategori, domethënë ka qenë kategoria e poezisë, kategoria e prozës dhe eses. Në kushtet, dhe më thonë, që mund të themi për këtë festival, kanë qenë me kode, që për cilën edhe më ka bërë, ose më ka shtyrë që unë të marë pjesë me punimin tim. Punimi më ka qenë, dhe më thonë, ISS, i shkruar, dhe më thonë, me regullat të cilët i këshim për caktur ato më parë, dhe më thonë, afer 4 faqet të A4-ës, dhe më thonë, me regullat të shkruara për ese, dhe fatmirësisht, unë nuk e kam pritur për të them drejtën, por juria e përbërë, dhe më thonë, ka vendosur që të gradoj, dhe më thonë, që të marë trofeun, çmimin e parë për esen në këtë festival. Edhe ndihem privilegj. Që kërë qenë të smarës, një kosisht të ke marë qmim. Në fakt, përmende regullat të cilat i ka nëngërkuar ata, janë, ishin regullat strikte, ishin të repta? Rregullat janë të ishin mjaft strikte dhe më thonë duke parë parasysh që në një konkurs duhet dish që më thonë se konkurset duhet të jenë të mbyllura faktikisht edhe me kode. Dhe kjo mua më bëri përshtypje më thonë. Kodi, unë më thonë kodi imi ishte 13 viz 2 dhe në përmjet këti kodi më thonë juria nuk e di se kush farë më shefet në këtë punë. Dhe aji thjesht e shef punën, punimin tënë, më cilën ti ke shkruar. Rregullat, domethënë, dihet, ishin që mos ishin të botuara më herët. Domethënë, eseja ime, unë domethënë e kisha përgatitur për librin tim të filozofisë politike, domethënë etikë dhe politik, mirë po unë nuk e kisha botuar në një asnjë media. Megjithse kam mundur ta botoj, por nuk e kam botuar. Domethënë, titulli i eseja ka qenë mbi ekzistencializmin dhe pse jam marrë me këtë fushun, dhe një mirë, relativisht mirë mund të them. Edhe në radhë parë kur e kam marrë çmimin faktikisht më ka transmetuar një shoqja ime, një mikesh, jemi nga Tirana dhe unë ka thënë ai ploshtan, urime kam marrë çmimin për ese nga juria faktikisht, sepse në këtë festival faktikisht që themi është edhe tradicional, si vit ka qenë edicioni i parë, si vit ka qenë edicioni i dytë,
ka qenë faktikisht me online, më thonë, i qonë poezit me kode, edhe pastaj i ndarë me 10 shtatori uri e ka thonë, vlerësimin, po. Ndërsa, në ka qenë edhe një, dhe më thonë, edhe në përmjet të një festival, dhe më thonë, kjo festival ka dhënë dhe çmimet ndryshme, dhe më thonë, çmimin e online dhe çmimin e jurisë. Faktikisht. Dhe sa unë jam fituar si çmimin e jurisë, jo të online, që kanë votuar të tjerat, publiku, ose qytetarët. Përmendëm më çështjen e pjesëmarrëve që kanë qenë me kode, kështu që domethënë nuk e keni pasur të ditur se kush ka qenë pjesëmarrës, por cilët kanë qenë mënyra, domethënë llojet e konkurimit, me çfarë mundeshe, me çfarë lloj shkrimi apo punimi mundeshe të konkurosh? Po, domethënë punimet të ESE-s, domethënë duheshe të ishin sipas rregullës dhe mos të ishin të butura më parë. Te poezia gjithashtu ka qenë ashtu dhe proza. Mirë po, ne me kodet, gjithë konkuruesit që kemi konkuruar ne, e kemi parë, dhe më thonë, shkrimet e imi ndeshur njëre me tjetërin, dhe se cili e ka parë shkrimet e njëre tjetërin, sa mund vlej, sa ka qënë, sa s'ka qënë, mor ne nuk e kemi ditë se kush farë autori është branda, kush fshehet. Pastaj me publikimin e rezultateve, deri diku pastaj duke i shkëmbir uratat, gëzuar, urime për të, dhe pastaj kemi kuptuar se kush farë kush bëhet fjallë. Dhe, dhe më thonë, unë për këtë festival, domethënë kam ndjerë, unë kam marrë edhe çmimet e tjera, domethënë për këtë kam marrë edhe çmimin në nivel republikan për përim shkencor më të mirë dhe për poezi. Mirpo kjo domethënë më ka lënë një kënaqësi të veçantë për faktin që juria ka qenë me shumë e përgatitur profesionale, domethënë profesor universitar, domethënë akademik të Tiranës. Duket ka qenë edhe një profesoresh, duket edhe për Prishtinë, nuk e di sa e mbaj mend, por domethënë ka qenë edhe pamshme domethënë. Po, dhe më thëmë, vlerësimet që i dha juria, si pasush, kanë qenë të sakta, të drejta? Po, pa tjetër. Sepse vreja, dhe më thëmë, biseduam edhe pak më heret, vreja në rjetin social, në faqen, dhe më thëmë, që kishtë të bëjmë festivalin, kishtë edhe komente të natyrës, si është vlerësuar, dhe më thëmë, poezia, si janë vlerësuar qmimet, ka pasur diçka që ka të bëj, dhe më thëmë, që ne e quajmë këtu lidhje farefisnore ose lidhje familjare, kanë dikuar të gjëra? Unë, dhe më thëmë, si pjesëmarrës, gjithkush në fillim fare kur konkuron, njëherë ka atë mendimin se si diet mund të shkojë me lidhje, ku diun se çfarë. Mirë po kur e pash që është me kod edhe, kur e kuptova që ka një juri profesionale dhe unë i besoj akademikëve të Tiranës, ato nuk normalisht edhe ato mund të kenë preferencat e veta, por unë mendoj se ka qenë një festival i cili i ka shoshitur gjërat dhe nuk besoj se unë mendoj që ato që kanë marrë çmimin e kanë merituar. Ishte një, në fakt, një eksperiencë e mirë, një përvojë e mirë nga ana juaj? Si e vlerësoni? Unë mendoj që kjo ka qenë një përvojë jashtëzakonisht e mirë për mua, dhe kjo është edhe një stimul në anën tjetër. Kjo tregon që ti me këtë urim që merr, domethënë duhet ta perfeksionosh atë armë dhe mund dalësh një esejist i mirë. Dhe unë do vazhdoj të shkruaj, domethënë kam shkruar edhe filozofinë me frymën e esejs, edhe filozofinë politike në kuptimin e esejs, dhe po shoj që pritet mirë edhe nga kritika, po edhe nga lexuesit. Dhe domethënë ndarja, domethënë marrja e këtij çmimi jo vetëm që të çon të shkruash më tepër, por tani do të marr edhe përsipër që ti me këtë çmim do ta mbrosh praktikisht këtë çmimi që ke marrë. Më thonë, duhet t'i dalish zotë këti shmime, sepse në esër do në bëhen ndarje shmime, dhe më thonë, ceremonie madhe do bëhet në nëntor të këti viti, do bëhet në salën e arteve në Universitetin e Tiranës, dhe atje do jenë profesorës të ndryshëm të medjave, profesor, akademike, shkrimtar, poet, edhe përsilën ti duhet të dëshmosh atë, edhe duhet të ambashë, dhe më thonë, faktikisht. Dhe unë besoj se do t'i ambaj, do t'i ari këtë. Edhe ne besojmë gjithashtu. Bujar, do më thënë, ju e morë qmimin e juris, ashtu? Po, unë morë qmimin e juris. Po, dhe juria është e përbërë, e përbërë edhe njëherë prej akademikëve të Tiranës edhe... Po, profesor, poe, shkrimtarë, të cilët e kanë menduar mirë këtë punë. Do më thënë, afati i konkurimit ka qenë prej një gushti, deri me 31 gusht të këti viti. Konkurimi ishte online, ose? Konkurimi ka qenë, po, ka qenë online, në përmet kodeve, do më thënë, gjithmonë, dhe faktikisht ndarja, dhe më thënë, e qmimi të juris ka qënë me 10 shtatorë është publikuar. Dhe ndarja e qmimeve, ceremonia gjigante, që tani po e bëjnë organizatorët, dhe bëtë në Tiranë. Dhe qmimin e madhë, dhe që do të amarem, se ndahan disa qmime, dhe qmimin e madhë që do amarem ne, dhe jetë pak ma special,
më speciale dhe besoj se dhe e kaloj mirë atje. Dhe me thënë, mendoni si që sërisht vitin e ardhshëm, që ofse do të vazhdoj festivalit të merë një pjesë të konkuroni me shkrimet tuaja? Mendoj se në qofse do t'i shofë që në qofse përsëritet e njëta gjë, prapë me kodë atjetë, dhe këtë, nëse sigurisht do kemi edhe në një punim shumë më të mirë, besoj se do t'ja konkuroj, nuk e kam problem. Po, pas që pjesëmarrësit e theksoj edhe njëherë kanë qenë përmes kodeve, do të thënë të koduara, por në fund kur u takuat, kur vërejtët që njëri tjetri keni marrë çmime, kishte vërejtën ndonjë pakënaqësi nga ana e pjesëmarrësve të cilët nuk kishin marrë çmime? E vërejta edhe unë këtë, që kishte, do të thënë, shumica e të cilët konkurrentëve të cilët kishin marrë pjesë, nuk kishin fituar dhe ato janë ndier pak a shumë, si të thuash, të mërzitur. Mirë po, tani problemi se juria nuk gabon. Dhe ka pasur kohë një muaj ditë të analizoj gjërat, ose se i bie 40 ditë. Dhe me 10 shtatorë, ndarja ka qenë besoj se e panshme, dhe sigurisht edhe ato kanë përgjithsinë e vetën, në qofse ti e ndanë shmimin atje ku nuk duhet, sigurisht që bie ajo reagime ka dhe përgjithsi. Por unë mendoj që diçka ndoshta ka lishuar juria, por në përgjithsi, dhe më thonë, e kam bajtur ritmin. Po, në fakt, do doja pak më tepër të ndalem edhe pak më në thellësi të flasim për esen tuaj, cilën e keni, do me thënë, me cilën edhe keni konkuruar që keni marrë edhe çmimin e jurisë. Çfarë në fakt paraqet në vete, çfarë deshet të shkruani në atë ese dhe si tituluat me gjitha, se haruam të përmendim? Pa tjetër. Unë konkurova, do me thënë, me kodin 13 vis 2, do me thënë, titulli ese si shte mbi eksistencializmin. Dhe brënda, dhe më thënë tekstit, unë kam shuajtur konceptin se si e kuptojnë unë jetën, eksistencën. Dhe më thënë, si që nisi unë atë esen e parë, se jeta për mua, se një top të eksistencial, ku ne për ditë mbytemi, kotemi. Dhe unë këtu e shoj që e bëj një komparacion, ose e bëj një simbolik që dhe vetë të bota si sferë, lëpseide, që rëtullohet, dhe më thënë, me shpejtësinë 30 metrë në sekundë, me shpejtësinë të jashtëzakonshme dhe kjo tregon që edhe ne jemi në një tof paradoksal ku përdit kalojmë dhe nesër është një absurditet që mund të përplasemi. Dhe ndoshta kjo ideologji të cilën unë kam bërë një kompresion mes Jean-Paul Sartre-it, domethënë mbi eksistencializmin, domethënë ai ka folur, edhe disa filozofë të tjerë dhe aty ndoshta e ka shtyrë që juria ta vlerësojë me çmimin e madh të SS, domethënë çmimin e parë. Edhe domethënë unë brenda SS jam munduar të bëj edhe një komparacion tjetër mbi vullnetin si eksistencializëm i jashtëm, të cilët tek njeriu, mbi eksistencën time, domethënë nuk ndikon vetëm bujari ose personaliteti im, karakteri im, por mund të ndikojë edhe rrethi, mund të ndikojë edhe një karakter i jashtëm që mund të vënë në pozitë të palakmueshme. Dhe gjitha këto unë në një forme me simbolikën, domethënë me mëshirin time, unë kam arritur që ta përshkruaj aty. Edhe kjo ka qenë, domethënë. Dua që ta potencoj edhe një herë, faktikisht që ka qenë në tre, domethënë festivali letrar, domethënë Tirana 2016, edicioni i dytë. Ka qenë në tre kategori, domethënë poezi, prozë dhe ese. Por kanë, domethënë në çdo kategori kanë marrë nga 5 veta çmime. Të vogla, qofshin edhe të mëdha, dhe pastaj edhe çmimi online që thamë ne. Domethënë për kategorinë e poezisë kanë marrë njerëz të cilët edhe që e vërejta unë aty kanë marrë edhe me gegë, do të thënë duke shkuar edhe me dialektin gegë, jo vetëm me tosk, do të thënë nuk ka bërë përjashtim, do të thonë juria. Po megjithse duhesh faktikisht në konkurrenca të tilla duhesh që të ketë një normë standarde që të shkruhet me normën e drejtshkimit të 1970-shit në Kongresin e Tiranës, por ndoshta juria këtu ka bën ndonjë përmisim. Po. Fakt është bukur bujar të flasim për festival, të flasim për një festival kaq të letrar, domethënë kaq do e quaja gigant ndoshta. Është bukur të shihet edhe se ka marrë çmim nga Maqedonia në një festival në Shqipëri, por si mendon, do të ishte bukur të kishim edhe ne festivale të tilla, të kishim një zhvillim pak më të mirë të kulturës? Shumë vërtet. Është një fatkeqësi e madhe. Unë e kam thënë edhe shumë në shumë emisione të tjera, por edhe në intervista të ndryshme, që këtu në vendin tonë ka poetë shumë të shkëlqyer, ka poetë shumë të mirë. Unë flas për ato që janë të shumë të mirë dhe i vlerësoj, dhe është një mëkat, mund të them, ose është një gjunaj i madh për cilin ato nuk mund të motivohen, sepse edhe konkursi të jep një motivim, sigurisht. E shef që konkursin dhe poeti me zell shkuan dhe tenton që ta bëjë një punim shumë të mirë që dali sa më mirë. Dhe duke parë parasysh që rrethana tek ne politika gjithmonë na ka mbytur me gjëra të veta, institucionet nuk funksionojnë sa duhet, ti ke parasysh. Institucioni, dhe më thonë, Ministria e Kulturës, që nuk mund të them pa e përmendur këtu,
është një institucion i cili investon shumë te kultura maqedonse. Unë jam shumë poet, shumë shkrimtar maqedonës, i kam kolegë, i kam miq, që shkojnë në provendet ndryshme të botës, i paguan Ministria e Kulturës, me buxhet, bëjnë një emër dhe pastaj atë emër e shesin. Thë jo se kush e di se çfarë kanë, por ama din ta krijojnë. Nëse institucioni i ynë shumë, a i di ka se që kemi ashtë pak mjetën ne, po nuk e vë një pjesë, ma të vogël të mundshme, të paras, nuk e hedhë të investoj të kultura, se tu ka. Dhe unë, jo se vetëm është problemi institucionit, po është edhe problemi edhe i shoqatë e qeveritare. Jo që unë vjetë nga sektori civil. Po them, jo se s'ka mundësi, ka mundësi të bëjnë gjërat të tila. Sigurisht, duhet të shfrytëzohen. Do të shfrytëzohesh, ka projekte të tila që edhe organizata ndërkombëtare japin fonde për gjërat të tila. Japin UNESCO, UNESCO investon shumë për këtë punë. Po ne faktikisht i marrim me zvaritje këtë punë. Mirë po, në qoftë se ekziston një motivacion i mirë për këtë punë, mund të bëhet. Gjithçka mund të bëhet në këtë botë. Unë them, kam një parim që në këtë botë duhet të kesh vullnet dhe guxim, dhe gjithçka mund të bëhet. Në qoftë se ti ke guxim, bën gjithçka. Po këtu nuk ka guxim, këtu nuk ka. Këtu janë squllo gjëra dhe nuk e di sa do vazhdoj kjo punë. Por është një fatkeqësi e madhe që në vendin tonë mos ketë një gjendje të tillë. Unë uroj që dhe i bëj apel edhe këtu publikisht në këtë emision që institucionet të vetëdijsohen dhe të mendojnë më shumë për kulturën shqiptare. E para, e dyta, dhe sektori, organizatave joqeveritare, të përpiqen më tepër të bashkohen, të konsolidohen ndërmjet vetë dhe të bëjnë punë të tilla, punë të mëdha. Kemi krijues. Sigurisht. Dhe këto krijuesit le ta dëshmojnë veten. Edhe ato që do të jenë më të mira do ta marrin çmimin, nuk ka aty problem. Edhe këtu është problemi. Ja, unë ta zëm, mund të them, meqë është edhe rafjala tani. Jam i ftuar të zëm në vitin 2017, vitin e ardhshëm në shkurt, në festivalin e Japonisë. Poetik Bridge Amahashi. Festival për çfarë? Festival është? Për poezi. Edhe aty shifa që aty janë gjithë poetët më të mëdhenj të botës. Pa. Nga gjitha treve të botës janë aty. Është një festival i jashtëzakonshëm. Po ti kur e sheh që duhet shkosh deri në Kyoto, situata nuk e ke parasysh. Ndërsa po ti je një poet ose një shkrimtar maqedonës, institucioni i vet, Dikasteri i Kulturës, nuk e le absolutisht. Do të bëj çmos që ai ta shohë. Çfarë dërgoj? Ashtu. Këto janë politikat e ne, mirë po, do doja pak të ndalem tani, do me thënë, kemi mbaruar me verën, jemi, do me thënë, ka mesi shtatorit, faktikisht 22 shtatorit sot, ke pasur një verë me aktivitete, ke pasur një verë të ngjeshur me aktivitete në drejtimin tëndë, apo e ke shfrytzuar për të pushuar? Është e vërtet, shkrimtarët e vërtet janë vetëm, por ama edhe një të në kohë duhet punojnë gjithmonë. Unë, si që e ka dhe më herët, në lemin e botimeve, do me thënë, jam përkushtuar shumë në librin tim të procesit, që kam në proces botimi, që quhet etikë dhe politikë, filozofi politike, po thuaj se 6 vite të tëra i kam përkushtuar këtij libri, dhe verha gjithkohës më ka shkuar o duke lexuar diçka, o duke dalë diçka, ose duke shkruar, sepse është vërtet një libër që e kam përdorur, do të thonë, me referenca, dhe është një libër shkencor, dhe gjithë verha më ka shkuar, do të thonë, me lexim, me përkushtim të këtij libri, dhe mendoj që domethënë duhet t'i jap pak më tepër gaz punës, sepse duhet ta mbrije, se u bë 6 vite dhe 7 vite, 8 vite bëhet tepër, a libri duhet dalë, se ka shumë media që po e them edhe në intervista që libri është shumë gati për dalë edhe lexuesit. Po edhe presin, edhe disa media dhe disa universitete presin që të botohet libri dhe të bëhet një promovim i mirë, por ja që libri i politikës është i vështirë, filozofi politike është i vështirë dhe e shoh që këto kohë të fundit jo se po kam shkruar, po duhet të ndihem pak më tepër. Po, edhe rrethana. Kritikuar nga rrethana. Sigurisht. Do të thonë ka shkuar me punë, me normalisht edhe pak pushime. Po, po. Në fakt, bujarisht ishte vërtet privilegj të kisha sot në emision, edhe do të thonë përveç librit ndonjë plan tjetër shohim në agjendën tënde? Nëse mund ta përmendim. Përveç librit, agjenda e shëmtarëve është ndonjë atë që thashun. E po parashikueshme. Unë do të thon gjithmonë i pres, do të thon marr pjesë në për këto festivale. Tani më e freskëta është që do marr pjesë ndoshta, shpresoj të marr pjesë në festivalin e Japonisë, që është shumë i rëndësishëm për mua dhe për karrierën time. Do të thon veç libri që do ta botoj filozofinë politike këtu në Tiranë, mendoj me Universitetin Evropian të Tiranës Henri Çili, besoj se do të arrij suksesin me këtu. Dhe planet e tjera të cilët shpresoj se do vinë me kohën. Po, promovimin e librit mendon në Tiranë apo? Po, promovimin e librit dua që faktikisht unë librin nuk dua, faktikisht dua ta botoj në një institut politik, që është i kësaj lëmie, dhe dua ta bëj një promovim në Universitetin e Korçës në, domethënë që në Shqipëri. Po në Shqipëri, që më organizon domethënë profesor doktor Ilir Shita, miku im, por vetëm që presin që momenti unë ta botoj librin, po ja që libri po zvaritet, po besoj se deri nga fundi i vitit besoj
në qoftë se maksimalisht ndoshta deri në vitin e ri duhet ta përfundoj dhe ta nxjerrim në botim. Shpresojmë që në takimin tonë të ardhshëm apo në emisionin e ardhshëm të bëjmë edhe, domethënë, edhe promovimin pse në emision të këtij libri. Me gjithë çesh. Ne të përgëzojmë për çmimin që ke marrë në lidhje me festivalin, të dëshirojmë shumë suksese të tjera në karrierën tënde. Faleminderit shumë që edhe një herë ishe pjesë e pasmendjesit. Faleminderit shumë Ariana për ftesën dhe televizionit tuaj ju uroj shumë suksese dhe mbarësinë jetë. Faleminderit shumë. Pra të nderuar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarin. Vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me ne.